Përshëndetje ju them të gjithë ndjekësve të mi në YouTube. A trashëgohet narcizmi? Ne kur vim në këtë botë, dihet se nuk jemi si një kompjuter i zbrazur. Ne kemi me vete atë pjesën e programuar të nevojave elementare, për shembull nevojat fiziologjike të marrim frymë dhe të ndjejmë kur dikush është pranë nesh, kur na lën vetëm, kur jemi të uritur. Mirë po, me veti e kemi edhe një lloj biblioteke, të cilën e kemi me vete, mirë po në fillim ne nuk kemi mundësi që të shërbehemi nga ajo bibliotekë. Ajo është me neve, mirë po, me kalimin e viteve, ne mund dhe marrim vazhdimisht edhe informacionin nga e bibliotekë të cilën e kemi të trashëguar. Ashtu janë edhe gjenet tona. Nëse kemi gjene të mira, si që quajmë ne, dhe që na favorizojnë, njerëz kemi trashëguar intelektin e gjyshit apo gjyshes, ose shumë gjene që na favorizojnë, atëherë është një gjë shumë e mirë. Mirë po ne mund të trashëgojmë edhe gjërat që nuk na favorizojnë. Unë për vete kam lexuar këtu në bibliotekë ku unë punoj një libër, unë jam një psikopat, që është i një shkrimtari, tani nuk po më kujtohet emri i tij, mirë po ai tregon se si një psikiatër tek mjekësia ligjore, thot unë, detyra ime ishte që ta skanoj trunin e njerëzve psikopat, njerëz e vrasësve serik, të cilët kanë bërë krime të rënda, kanë mbytur njerëz, dhe mua thot më duhet thot që para se të bëhej gjyqi, thot unë duhet që gjykatësi thot ja dorëzoja komplet materialin, ta studioja se çfarë shkolle thot të psikopatisë dhe apo të asaj që e quajnë gjermanë shtërën e ka njeri në kokën e tina, dhe kështu që thot një herë thot unë e kishta një rast thot shumë të ndërlikuar, isha shumë i lodhur, isha thot non stop thot në presion, thot edhe nga prej atyre që kanë dashur ta zbardhin rastin që sa më shpejt të kryhen ato studimet dhe të dërgoja materialin. Mirë po thot kisha aq dhimbje koke thot të madhe, sa që një herë thot pasi që dhimbja thot ishte vetëm në një pjesë të kokës, thot diku këtu thot më dhimbte të koka vetëm me një pjesë. Unë thot i thash një kolegu tim që të ma skanoj trunin thot, dhe ishte shumë vonë dhe vetëm i lash thot në tavolinë fotografitë, doja që nesër thot në mëngjes të shiqoja se çka është problemi. Mirë po thot kur unë erdha thot të nesërme në punë dhe i shpalosa thot materialin, e shiqova të gjitha ato fotografitë, thot unë u shtanga, thash se diçka një defekt koka në atë shpin tomografi, ose si quhet ajo skaneri, thot kur shiqova thot se truri im thot ishte i ngjashëm thot me të psikopatëve aty që ishin, sepse siç dihet tani më shkenca ka arritur aq t'i zbërthej gjenet aq shumë, sa që truri i një njeriu që nuk është normal, një psikopati, shihet edhe në skaner thot ajo pjesa që është e hertë thot, në të cilën nuk ka aktivitet. Mirë po thot kur njeriu thot apo psikopati thot bën vrasjen, bën veprat e liga, ai kalon truri tina thot kalon në atë pjesë dhe aty në para syve të tjerë gjithçka e rrësirë, dhe ai bën kush e di çka thot, dhe asgjë nuk, asnjë aktivitet në trurin tjetër. Në trurin e tina thot nuk ka tjetër vetëm se i vije ajo thot që ta bëj atë vepër, dhe thot unë siç tregon ai thot unë u shtanga dhe për 2-3 ditë thot nuk kisha qetësi thot, edhe pse thot më duhej thot që të shkoja në punë, mirë po mendja më rrinte si është e mundur kjo gjë. Kam bërë thot edhe 2-3 skanime tjera dhe e njëjta gjë më doli. Kur shkova thot të shtëpia thot edhe pyeta bashkëshorten, i thash se çka mendon ti për mua, janë sjelljet e mia normale, thot unë kam edhe 2 fëmijë dhe
Edhe pse tani thot janë të rritur, thot I kanë pyetur ata se a kanë vrejtur tek unë diçka thot që nuk është normale, mirë po ata nuk, jo që më kanë baba thot mirë po nuk kishin një diçka thot që mund të më thonin të veçantë. Mirë po thot duke me nduar thot një herë thot më kujtohet kur unë djali im thot mbushit 16 vite thot unë desha t'i bëja një dhuratë dhe e mora dikon thot sepse ati I pëlqen thot mali, I pëlqen natyra dhe shkuam që të flenim në mal thot të bënim një piknik dhe të rrinim një 2-3 net atje thot dhe kur natën thot dhe dëgjova si ulërimat e ojqve odore, diçka tjetër thot nuk e di se çka ka qenë thot mirë po me besoni thot se djali ishte fjetur dhe unë u psheha pas ti thot se më erdhi ajo thot tani e di thot pse nga më erdhi ajo thot se që edhe nëse më ndodh diçka ti ndodh këti e jo mua dhe këtu thot 100% thot kur unë e ndjeva veten në rrezik unë isha një psikopat dhe jo një baba I cili e mbron së pari fëmijën e vet. Çka dua të them këtu është se nëse një fëmijë vije me këto gjenin e një psikopati narcisti sepse siç thonë tani psikologët, neurobiologët dhe ata të cilët merren edhe me narcizmin, të cilët e kanë studiuar me vite të tëra, shumica thonë se është trashëguar se diku deri në 30% është një informacion në atë bibliotekën që e thash më herët, mirë po nëse një fëmijë lind në një familje normale, vije siç e tha ky psikiatri që e përmena rastin e tij, thotë unë kam ardhur në këtë botë thot, dhe jam rritur thot, nga 2 prindër shumë të mirë. Nëna thot një mësuese, babai një mjek, thot, një gjyshe thot, e cila më ka përkrahur dhe me një dashuri thot pafund thot, me një përkrahje thot të kam studiuar thot, më kam përkrahur të gjithë dhe do të thot se edhe pse me vete e kisha trurin e një psikopati, unë kam arritur thot që të jem një bashkëshort normal, një baba normal, një vëlla normal dhe kështu që kam arritur thot dikun ai ishte vet 50 vjeçar thot të kem 50 vite dhe askush mos ta kuptoj se brenda meje është një informacion I tillë apo gjene të tilla siç e ka zbuluar ai. Kështu është edhe me narcistët, pa marrë parasysh se çfarë gjenetike kanë ata brenda vetes, pa marrë parasysh se kush ishin prindrit e tij, nëse ambientin në të cilët rritet ai, se mundet për shembull siç kam lexuar në disa artikuj ku thuhet se nëse një narcist ka pasur prindër narcist dhe e kanë dërguar në jetimore ose dikun dhe ai fëmijë është rritur nga një familje me dashuri të pafund dhe është përkrahur thot nuk nga ai thot nuk është bërë një narcist, mirë po është bërë një njeri thot krejt normal pa asnjë problem thot e jeton jetën. Mirë po nëse ekziston mundësia që vetëm e ke atë gjenin narcist të trashëguar nga nëna apo nga babai dhe tani edhe familja në të vendi ku jo nga nëna dhe babai, se mund edhe nga gjyshrit për shembull, dhe në familje, ambienti ku ti rritesh, ty të suporton, ty të jep dashuri pafund, ty të lejon të jesh vetvetja, të përkrah, të mëson dhe thjesht ti merr bëhesh autonom dhe prap duke qenë nuk të mungon asgjë, thjesht ty dashuria që të jepet, ti nuk ke nevojë pastaj në vitet e ardhshme që të bësh gjithçka vetëm që njerëzit të shohin. Ato ta jepen atë themelet kryesore të cilat në shumicën e rasteve jo që nuk të jepen ato bazat kryesore, por edhe ti edhe dhunohesh dhe edhe po mos të kesh asnjë gjën narcist nëse rritesh në një familje të tillë ku prindrit janë jo që nuk
ndihmojnë dhe jo që nuk të përkrahin, edhe të duan, por edhe të t'i pëson edhe dhimbje fizike, psiqike. Ajo është dhe e cila aty në ato kushte edhe krijuan narcistët. Unë ju përshëndes. Faleminderit që më ndiqni.